Nëse pyesim vetëm kancelarin gjerman, ai me siguri që do të ndryshonte orarin e punës, sepse Friedrich Merz mendon se në Gjermani punohet shumë pak. Ai nuk është i vetmi. Akoma nuk ka ndonjë propozim konkret, miq të dashur, por kjo temë është duke u trajtuar. Ndërkohë, janë bërë të ditura edhe disa plane më konkrete që po përgatit koalicioni në pushtet. Partitë e Unionit CDU-CSU dhe Socialdemokratët që janë në pushtet janë të mendimit se orari i punës duhet të rregullohet në nivel javor dhe jo ditor si tani. Kjo do të thotë se në vend të 8 orëve sa punohet tani, normalisht brenda një dite pritet të futet një fleksibilitet dhe përshtatje më e mirë e orareve të punës gjatë javës. Por kjo me siguri që nuk funksionon në të gjitha profesionet. Më rëndësi është kjo, oraret e punës duhet të shkojnë maksimalisht deri në 48 orë e këtu llogaritet natyrisht edhe koha për pushime. Në legjislaturën evropiane thuhet se nuk ekziston ndonjë kufi prej 8 orësh në ditë sikur në Gjermani. Në Gjermani konsiderohet si orari plot i punës nëse një person punon të paktën 34 orë në javë. Në Gjermani është e domosdoshme që mes 2 ndërrimeve të ketë të paktën edhe 11 orë për pushim. Lidhur me këtë çështje ka mendime të shumta dhe të ndryshme varësisht se a vijnë nga partitë politike, nga sindikatat, nga kompanitë edhe nga punëtorët, sepse natyrisht që edhe interesat janë të ndryshme. Një çështje shumë e rëndësishme është edhe nëse të dy prindrit me fëmijë punojnë apo jo, sepse edhe kjo luan një rol shumë të rëndësishëm. Ndaj, shumë gra në Gjermani, për shembull, vendosin të punojnë me orar të shkurtuar. Sindikatat kanë hedhur poshtë menjëherë zgjatjen e orarit të punës, siç është propozuar pra nga kancelari dhe disa fuqi politike. Ministrja e punës dhe e çështjes sociale Berbel Bas po ashtu ka rezerva ndaj këtyre planeve për zgjatjen e orarit të punës, por ka dhe shumë të tjerë që mendojnë ndryshe. Ndër ta është edhe kancelari Friedrich Merz. Ai thotë se gjermanët mesatarisht punojnë shumë shkurt, krahasuar me vendet e tjera. Gjermanët për momentin mesatarisht punojnë 34/3 orë në javë. Me këtë orar, Gjermania ka qenë në vitin 2024 nën mesataren evropiane, e cila është 36/8 orë në javë. Sipas statistikave, në veçanti shumë punohet mesatarisht në Serbi me 42/2 orë, pra sipas statistikave, ndërsa në Holand punohet më së paku me 31/2 orë në javë. Sidoqoftë, ky debat është hapur dhe së shpejti mund të pritet edhe ndonjë propozim zyrtar konkret. Po jo, miq të dashur, çfarë mendoni? A punohet mjaft në Gjermani? Apo mendoni se duhet zgjatur orari i punës? Apo dhe duhet shkurtuar? Nëse doni, mund të komentoni këtu në video dhe mos harroni të abonoheni në kanalet e mia, sepse kështu ju vijnë të gjitha informacionet në kohën e duhur. Ndërsa unë me siguri që do ta ndjek me shumë vëmendje edhe këtë debat dhe të gjitha vendimet, kuptohet, sepse ato na prekin të gjithë neve që jetojmë në Gjermani. Faleminderit dhe mirupafshim.